Reshit e dendura të shiu dhe të dëborës rikthejnë vështirësit për qarkullimin e mjetave në rrugët e veriut të vendit. Autoriteti rrugor shqiptar në raportimin e tij të së mërkurës këshillon përdorimin e zinxhirëve për shkak të ngricave të formuara në shumë rrugë të zonave malore. Lidhur me qarkun e Shkodrës, ai vazhdon të jetë i tërë në pushtetin e reshjeve të shiut në shumë zona me intensitet të lartë dhe të shoqëruara me breshër. Në aksin Shkodër-Qafqel, në fshatin nga Njoll, për shkak të rëshqitjes së derave, qarkullimi vazhdon të kryhet me një kursi të zgjeruar. Gjatë natës ka patur një rëshqitje masive në kilometrin e dytë të aksit Laç-Vaudejës-Koman, ku është bërë mundur hapja njërës kursi, ndërsa vjen puna që të hapet edhe kursia tjetër. Këshillohet të bëhet kujdes në qarkullim si pasojë e kohës më shira, të cilat mund të shkaktojnë rëshqitje dherash dhe ngritja në rrugë. Kujdes duhet të tregohet në rrugën e drejtim të pikës turistike të Razmës, pasi ka reshje dëbore dhe mund të ketë rëshqitje. I bllokuar vijon të mbetet vërmoshi pasi dëbora ka shkuar në 1 metër, duke lënë të izoluara disa fshatra. Ndërkohë në rrethin e Pukës të gjitha akset qarkullohen pa zinxhir.